Deri në orën 17 gjatë ditës janë numëruar rreth 90% e votave me kusht. Sipas këtyre rezultateve, PDK-ja ja ka rrëmbyer një ulse LDK-s në kuvend. Edhe te votat me kusht prind lëvizja vetëvendosje me mbi 50%, PDK-ja është e dyta me mbi 20%, e pasuar nga LDK-ja me rreth 11%. Në faqen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve ka nisur të shfaqet edhe ndarja e ulseve në bazë të rezultateve aktuale. LVV-ja pritet i ketë 57 deputet, ndërsa ndryshe nga rezultati i një dite më parë, PDK-ja e ka rritur numrin e deputetëve nga 22 në 23, kurse LDK-ja e ka ulur atë nga 15 në 14 deputet. Sipas kësaj përllogëritjeje, te LDK-ja humb ulsen Fadel Hadërzonaj, ndërsa në kuvend do të rikthehet Bekim Haxhiu i PDK-s. Shkaku i kotës zgjinore janë rizgjedhur Ariana Musliu Shoshi e Arbnore Saliu nga PDK-ja, duke lënë jashtë kuvendit Hajdar Beqen e Jakub Nurën. Ndërsa nga AAK-ja kvota e ka ndihmuar Albana Bytysin për të rizgjedhur, ndërsa ka mbetur jashtë ish-kryeministri Agem Çeko. Jashtë kuvendit do të jetë edhe ish-ministri i drejtësisë Abelar Tahiri, i cili ishte shef i grupit parlamentar të PDK-s që nga viti 2021. Ai ka falendëruar votuesit e tij dhe i ka premtuar angazhim brenda subjektit politik. Do të vazhdoj të jam zëri juaj brenda strukturave të PDK-s dhe të angazhohem me përkushtim për të dhënë më të mirën që di gjithmonë në shërbim të vendin tim dhe interesit qytetar. Besimi juaj më obligon të mos ndalem. Angazhimi im për ju dhe për Kosovën nuk përfundon me zgjedhjet, ai vetëm sa forcohet nga besimi juaj. KQZ-ja ka njoftuar se numrimi i votave me kusht e po ashtu edhe ato të personave me nevoja të veçanta pritet të përmbyllen të martën. E në ditët në vijim pritet edhe arritja e fundit të votave me post nga jashtë vendit, ndërsa një pjesë e tyre që kanë bërritur janë duke u verifikuar.